Të ndëruar shikues, përshëndetje, e këto janë lajmet e orës 11 në televizionin publik të Kosovës. Bashkimi Evropian i ka bërë thirrje Serbisë që të rishqyrtoj vendimin e saj për refuzimin e vizitës së 4 ministrave të Kosovës në luginën e Prishevës. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian, Peter Stano, ka deklaruar se Prishtina dhe Beogradi duhet i zbatojnë të gjitha marveshjet e nënshkruara më herët për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve. Presim që Serbia dhe Kosova t'i zbatoj plotësisht të gjitha marrëveshjet e së kaluarës, duke përfshirë këtu edhe marrëveshjen për vizitat zyrtare. Vizitat zyrtare janë një pjesë e rëndësishme e normalizimit të marrëdhënieve, pasi ofrojnë një mundësi për më shumë ndërveprim dhe komunikim mes paleve, ka deklaruar Stano. Nënkryetarja e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Qitaku, ka kritikuar Ministrin e Mbrojtjes Arment Mehaj pas dorëheqjes Rahman Rames nga pozita e komandantit të FSK-s. Përmes një reagimi në Facebook, Qitaku ka shkruar se Ministri Mehaj ka bërë shkelje të rënd të ligjit dhe të marrëveshjes mes SBA-n, kur ka kërkuar nga komandanti i FSK-s që t'i jap asetet e saj për shfrytëzim në operacione policore. Me veprimet të tila, cënohet rënd besueshmëria e FSK-s si partnere dhe aleate. Reagimi nga SBA-ja ka qenë i ashpër dhe i menjëhershëm, ka shkruar Qitaku. Kryetari i komunës së Klines, Zenone Lezaj, është dënuar me 4.000 euro gjovë në akuzën për konflikt interesi. Aktgjykimi ndaj Elezajt u shpall të mërkurën në gjykatën themelore në Pej. I akuzuari Elezaj është obliguar që të paguaj dënimin e afat prej 6 muajsh nga data e plot fuqishmërisë së këtij aktgjykimi. Nëse i akuzuari nuk e paguan dënimin e afat të caktuar, atëherë gjykata do të zëvendësoj me dënim me burg, duke llogaritur 20 euro një ditë në burg. Nga data 3 janar 2022, të gjithë persona që hyjnë në Kosovë duhet të kenë dëshmi certifikatën e vaksinimit me 2 doza kundër COVID-19. Kjo është njëra nga pikat e miratuara dje në orët e pasdites në mbledhjen e qeverisë në kuadër të rishikimit të masave të reja anti-COVID. Në mbledhjen elektronike të mbajtur sot, qeveria e Kosovës ka miratuar masat e reja anti-Covid. Edhe pse masat e reja nuk kanë sjellë shumë ndryshime, në arsyetimin e qeverisë thuhet se masat e reja janë ndërmarrë pas paraqitjes së variantit të ri Omicron. Sipas vendimit të qeverisë, maska mbetet obligative në të gjitha rastet, me përjashtim kur jeni duke vozitur i vetëm apo me antar të familjes në veturë, gjatë vrapimit e ushtrimeve fizike apo gjatë ngrënjes dhe pijes. Procesi mësimor në institucione parashkollore, të arsimit para universitar dhe atit të lartë zhvillohet me orar të rregullt dhe prani fizike, derisa stafet e këtyre institucioneve duhet të posedojnë dëshminë e vaksinimit për t'ju lejuar hyrja në institucione. Në një nga masat thuhet se në transportin publik, stafi dhe pasagerët duhet të posedojnë një nga dëshmitë për COVID-19 në mënyrë që t'lejohen të udhtojnë, derisa në taksi lejohet të udhtohet vetëm me 2 udhëtar. Kufizimi i qarkullimit vazhdon të jetë nga ora 12 deri në orën 5 të mëngjesit, me përjashtim të rasteve emergjente. Po ashtu, gjithë përfituesit e skemave sociale dhe pensionale janë të liruar nga paraqitja e rregullt. Ndërkohë janë ndaluar veprimtaria e klubeve të natës dhe organizimi i festivaleve, koncerteve, ekskursioneve, dasmave, fejesave, ahengjeve familjare dhe shoqërore. Gastronomia lejohet deri në 50% të kapacitetit në hapësira të mbyllura e deri 70% në të hapura. Shërbimet e gastronomisë lejohet të punojnë nga ora 5 deri në orën 23, ndërsa muzika lejohet deri në orën 21:30. Në mbledhjen elektronike të qeverisë janë marrë edhe disa vendime të tjera. Pas masave të miratuara në qeveri, kryeministri Albin Kurti në një sharim në Facebook ka shkruar se masat e reja i përgjigjen situatës së tanishme pandemike në vend, por edhe nevojës për të qenë të kujdesshëm ndaj virusit i cili me disa variante të tij vazhdon të jetë prezent. Ai po ashtu ka shkruar edhe rreth vendimeve të tjera të marra në mbledhjen e qeverisë, duke vënë theksin tek shpallja e vitit 2022 si viti personave me aftësi të kufizuara në Kosovë. Ai u zotua se do të punoj për një shoqëri me gjithë përfshirje e mundësi për të gjithë.
Sot në Barbotën shënuat dita botërore kundër HIV-AIDS-it, e cila shërben për sensibilizimin e popullsisë lidhur me këtë sëmundje dhe parandalimin e bartjes së virusit. Sipas infektologut Izet Sadiku, për dallim prej shteteve të tjera, Kosova vazhdon të qëndrojë më mirë sa i përket numrit të infektuarve me virusin HIV. Ne vazhdojmë të qenë vend fatbarsisht me shifrat të ulta sa për këtë infeksion me HIV-AIDS. Ju keni pa që edhe këtë vit, domethënë 8 raste, 3 janë, domethënë që nuk është numër, të ne është numër i madh krahasim me vitet para prake, se nuk kemi pas raste të tilla. Vitet e kaluara nuk kanë qenë dy të konfirmuara, ndërsa se vjet 8, sigurisht që besoj që një prej arsyet që vjet ka pas më pak ka qenë edhe mostajmimi i njerëzve, hezitimi i tyre, edhe pse kanë kanë mund të kenë pas ankesa, mos më shku te mjeku, për arsye se vjet e dim ka qenë edhe më të bllokuara shërbimet edhe ka qenë më problem një pjesë shërbime për HIV-s nuk e ndërprej asnjëherë. Terapia antiretrovirale që vetë linjë vetë nuk është ndërprej, kanë vazhduar që pacienta marrin për arsye se ju e dini që ta pacient mund të marrë terapinë dhe më shku më bë jetë shtëpiake ose më bë jetë jetën tjetër private, për shkak se fatbarësisht sot në botë tu e falendru terapisë antiretrovirale, gjendja me HIV që është nën kontroll dhe kjo situatë ka ndikuar që apo terapia antiretrovirale ka ndikuar që 5 vitet e fundit fatikisht pacientët që janë të infektuar me HIV mos vdesin nga AIDS-i. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Ambasada e Gjermanisë në Prishtinë nga sot do të ndryshojë rregullat e aplikimit për viza pune në shtetin Gjerman. Në një njoftim të ambasadës Gjermane, thuhet se për shkak të numrit të madh të aplikuesve, termini për viza do të bëhet përmes tërheqjes së shortit. Procedura e shortit do të realizohet së cilën herë në Ministrinë e Jashtme Federale në Berlin në mbikëqyrjen e shumë personave. Ndërkohë, për procesin e udhëtimit të kosovarëve pa viza janë dhënë sërish premtime nga zyrtarët evropian. Sipas komisionarit për zgjerim të Bashkimit Evropian Oliver Varhej, kosovarët shumë shpejt do të udhtojnë pa viza në vendet e Bashkimit Evropian, ndërsa shefi i zyrës së BE-s në Kosovë Tomas Sinjog theksoi se liberalizimi i vizave tani është në dorën e Këshillit të Ministrave. Shërbimi korektues i Kosovës njoftoi sot se një i paraburgosur me inicialet SL ka vdekur në spitalin e Pejës. Sipas njoftimit, indieri ishte i lindur në vitin 1950 dhe ishte i dënuar për veprën penale vrasje e rënd. Ai vuante nga sëmundje të shumta, ndërsa ishte shtruar në spitalin e Pejës në dy javë të fundit, pasi kishte komplikime edhe si pasoje metastazave tumorale. Ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, ju falenderojmë për vëmendje. Miru pafshim.